Рожні політик адхок. Вот он никогда дальний не идет, не пушит как проманду, да поставит так, как презентуар. Си не идет по регулам, по на факт, мун кам шпрес, че это тяпи на импакт. Нга жду кан вештримит я таши кош, ну кош се не кеми джуйтур те каи таргети популсис, и цили да доним, че та кишим не вамандит та штуар. До веми персерит тек евазионе. Гитмон таксат прогрессиве кан пасур кта. Я ми сигур, че на им момент ацактуар да филой че тбэй регулимет пр каце, пр тмо се декларуа нерен нга пагесат, пр тфилуар дэ тмо скета njërën nga pagesat, ose do uli tavanin e të dyjave pagesave. Pa tjetër nuk është nisëm për të vendosur barazi, përsa ko që realisht ne dim 5% e popullësis ose 5% e biznesit kanë favorizime maksimale dhe 95% e biznesit janë ato kuota që janë nësot dhe vetëm po mbajnë barën e taksave, cila me detyrimin për të mbushur buxhetin e shtetit, në ato gropa të cilat janë krijuar dhe krijohen ditë mbas dite, krijohen këto shpiket e vogla që mendojnë se do të ndikojnë pozitivisht, po në gjykimin tim është thjesht një barë shtuar fiskale për një kategori njerëzish cilët në gjykimin tim luftojnë për mbijetesë. Është një goditje që i bëhet, të themi, shtresës të mesme, e cila në vetë vetë mban dhe zhvillimin në drejtimin e dur, ma dhe konsumin. Është pjesë elitare. Dhe nuk mendoj që në përmjet kësaj pjesë, goditë e sa pjesë sigurojnë të ardhura. E dyta, nuk mendoj që kjo sigurojnë barazin, sepse në qëse duke sigurojnë që barazin duhet që të gjithë të deklarojnë, sa mi mas të jetë presioni fiskal, aqë më shumë tendesë do kemi dhe për evazion. Regullim fiskal duhet ketë një periuz, njohje, diskutimi dhe pranimi. Që të aplikohet drejt.